Tre dit para përvjetorit vjetori të partë të aksionit të Kumanovës, Ministria për punë të brëndshme e ka cilësuar si më të vështirin që nga formimi njësis për intervenim të shpejt tigrat. Këto komentu bënë në manifestimin e shënimit të ditës e policisë. Në këtë operacion, për fatë të keq kanë humbur jetën 3 pjestar të njësis për punë speciale dhe 5 pjestar nga njësia për intervenim të shpejt. Kemi bi 30 pjestar të plagosur, tha Slavqo Petrusevski, komandant i njësitit Tigar. Nga në tjetër, kryetari dignitetit Stojan Qangelov ka reaguar në dajve primit të djeshëm të presidentit Ivanov, i cili dekoroj 8 policët që ranë gjatë aksionit në lagjën e trimave më 9 maj. Ajo kuzoj Vanovin se ka falur fajtorot kryesor të kësa në E pjusin presidentim se i fali fajtorot për vdekje në njërzve që dje i dekoroj. Ne kemi polisë të vrarë ku edhe sot e kësaj dite nuk dje të rasti i tyre. Êshtë e patulerueshme që një vit më pas akoma të mos jenë zbardhur vrasjet në lagjën e trimave, ku shëndron pas kësa në dhe cilë është motivi kësa në gjarje të përgjakshme, kuran të të policë me që donasë, ta stojan që angelofë Dje presidenti Ivanov dekoroi tet policët që vitin e kaluar më 9 maj u vran në lagjin e trimave në Kumanov. Me dekorat për merita ushtarake, shefi i shtetit dekoroi edhe njësitet për detyra speciale dhe për intervenim të shpejtë.